Se Linda Morina nuk do të lente pa i kënduar Ramush Haradinajt, kjo pun dihej. Ramush Haradini no me lirue. Para flamurit që njihet si autoktonus, kjo ja bëri të qartë Francës respektin që ka ndaj ish komandantit të zonës operative të Dugagjinit. Jemi u shtarte Ramush Haradini. Por jo vetëm kjo, i këndoj liderit të AAK-s gjatë kësaj kohe sa u ndalua me fletarest të Sërbisë. Ariana Gushi, që njihet me emrin Golde G, kërkoi përmes vargjeve që armiku të ndal hovin e të lëtë të qetë Haradinajn e krejt Kosovën. Por më jashpër në këngë, doli të jetë Gazmend Rama. Ky shau rënd shtetin, ku Haradinaj po mbahet i ndaluar. Me tekst më të butë, Ramushit ja kushtoi një këngë edhe Dava Gjergji nga Përtej Kufirit. E këngës për heroin e njëjtë ja dhan edhe rapsodët odave. Dirisa, për mobilizimin e përkrasve të Haradinajt u kujdes me Edin Përgjegjaj. Meda u shfaq në një protest para ambasadës së Serbisë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Por për këngë njihet edhe vetë Ramush Haradinaj. Ai nuk heziton që ndejave shpesh herë të këndoj për Kosovën e edhe për Shqipërinë.